Zoti nuk është se po e sfidon njeriun, thjesht po e përkujton atë. O njeri, logjiko me vëmendje, arsyen tënde, mendjen tënde, futi në veprim, futi në punë dhe do të kuptosh që jo vetëm që ka një Zot që të krijoi, jo vetëm që ky Zot është i përsosur, por në të njëjtën kohë ky Zot është një dhe duhet të jetë vetëm një. Për cilat arsye? Arsyet logjika janë më të thjeshtat. Nuk ka mundësi kur dy zota të ekzistojnë në të njëjtën kohë edhe që të dy të quhen Zot. Sepse vetë fjala një nuk ka lidhe me numërimin nëpërmjet numrave, por ka lidhe me të drejtën unike që duhet ketë një Zot në mënyrë që ai të quhet Zot. Çfarë thot Zoti fuqiplot në Kur'an për këtë? Thot: "Law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata." Nëse në hapësirat qiellore dhe në tokë do të kishe zotra të tjerë, atëherë edhe qiejt, edhe toka do të shkatërrohen. Po pse do të shkatërrohen? Pse mos ken dy zota? Pse mos ke tre zota? Mund të mendoj dikush dhe mund të pyes. Sepse nuk mundet dot të dy një herë të kenë krijuar diçka. Një diçka e vetme, dy zota për një diçka të vetme është e pamundur. Është e pamundur dhe nuk mund të quhen zot. Nuk ka pushtet secili prej tyre në vetvete, por është i varur nga tjetri. Apo ka ndihmuar njëri tjetrin, do të thotë edhe kjo nuk ka mundësi të jetë Zot. A, ndoshta mund thotë dikushi, ndoshta njëri prej tyre ka krijuar një pjesë dhe tjetri ka krijuar pjesën tjetër. Atëherë ky është Zot në pjesën e tij dhe ky është Zot në pjesën e tij. Edhe kjo nuk pranohet. Pse? Sepse nuk është Zot i plotfuqishëm dhe universal për gjithçka. Në të njëjtën kohë, a mundet që ta ketë krijuar dikushi një Zot, pastaj të vinë një tjetër ta ketë rikrijuar dhe këtë, edhe kjo është e pamundur. Në të gjitha analizat logjike neve do të dalim të dështuar dhe do të pohojmë dhe do të dëshmojmë një shmërin e një Zotit të vetëm. Po ne në jetën tonë të përditshme e kuptojmë se kryetari i shtetit duhet të jetë një. Krye familjari duhet të jetë një e kështu me radhë. Mësuesi i cili i mbledh nxënësit në klasë duhet të jetë një. Pra është vetë sistemi i tillë që është njëshi, është numri unik që bën përsosmërinë e diçkaje. A nëse do të shkojmë në cilësi dhe atributet e Zotit, i cili krijoi, rregulloi, sistemoi, furnizoi krijesat e tij, atëherë nuk ka se si tjetër, përveç se ky Zot duhet të jetë një. Ky Zot i plotfuqishëm, i gjithdijshëm dhe i urtë, pse duhet të jetë një në njëshmërinë e tij? Ne nuk themi se Zoti është një nëpërmjet numrave. Sepse vetë numrat janë krijesa që kanë ardhur më vonë. Kur themi Zoti është një, nuk ka lidhje me numrin, por ka lidhje me vetminë. Ai është një, pra është i vetëm. Ai është një, pra nuk ka shok dhe nuk ka rival. Ai është një, pra nuk ka ortak. Në krijim, gjatë procesit të krijimit, por dhe nuk ka rival në falënderimin që ne duhet t'ia bëjmë këtij Zoti i cili na furnizoi, na krijoi, na furnizoi dhe na rregulloi.